dëgjoj këtu tani dhe të paktën gjithë ato mesazhe që kam nga njerëz që jetojnë jashtë Shqipërisë, të paktën duhet, domethënë duhet ta shohim vetëm me optimizëm takimin e kryeministrit me zotin Ramush Haradinaj, kryeministin e Kosovës, ato duar që u bashkuan mbi flamurin etnik të Shqipërisë për të bashkuar më në fund ato troje që janë bërë në mënyrë të padrejtë, janë dar dhe këtu dëgjoj tani, jo është propagandë. Si mund të jetë propagandë? E kam jashtëzakonisht seriozisht, sepse për këtë atë dhe dashuri që është shqip dhe jo patriotizëm, se është greqisht dhe e përdorni term të gabuar, unë do them atë që ndjej, sepse kam përgjegjësi dhe këtu nuk përfaqësoj vetëm Laert Vasilin, po përfaqësoj dhe 1 milion emigrantë shqiptarë që janë në Greqi, që janë bërë zëri tyre dhe janë kërcënuar me jetë për të arsye. Ta shohësh me nihilizëm, të shohësh me nihilizëm, vajtje e kryeministrit shqiptar në Kosovë, dy duar që bashkohen mbi një flamur, dhe thua jo, nuk duhet folur për bashkimin e trojeve, më fal, kush e ka thënë, kush e ka thënë, kush e ka thënë, kush e ka thënë, mos fal, folësh për të mos flasësh për bashkimin e trojeve në 2025. Bashkimi i trojeve duhet të bërt dje. Kush e tha? Jo në 2025. O ti patriot, kush e tha këtë që s'duhet bashkohet Shqipëria në 2025? Kush e tha? Ajo që unë thash ishte kjo, është propagandë për sa kohë jemi dy shtete jo funksionale. Kemi probleme të mëdha ekonomike, kemi probleme të mëdha zhvillimit, kemi probleme të mëdha të integrimit me njëri tjetrin. Ne nuk njihemi ti thu bashkim kombëtar. Ne nuk shkojmë me njëri tjetrin, ne nuk bëjmë shkëmbime as kulturore, as ekonomike. Ne kemi kriza. E dini shumë mirë se çfarë ndodh në kufi atje. Në festivalin e fundit që u bë festivali bashkëkombëtar i teatrit, un pash trupat. Festivali bashkëkombëtar i teatrit është një tjetër akt propagandë i qeverisë shqiptare. Si është akt propagandë? Sepse krizën më të madhe po ja ta mbaroj. Se refuzove çmimin atë. Do ta refuzoj, për çfarë ta refuzoj? Çmimin e meritohen votëmuria. Ah, është akt, domethënë kur të kur. Si që nga akt propagandë dhe pastaj kur t'japin çmim thua që Jo. Po le këtë tani, akt propagandë, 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 propagandë. O ti, zëvendësi i qeverisë shqiptare i Bashkisë Tiranës, do të vazhdojmë me Me këto emërtime, sepse pastaj do të them që je përgjegjës edhe për estetikën që lëshon 14 vjet tani ndaj artit shqiptar dhe ndaj skeçeve që bënte Portokallia. Mos më thuaj mua zëdhënës i qeverisë dhe as i bashkisë. Unë jam zëdhënës i Laert Vasilit. Po ti nuk je zëdhënës i Laert Vasilit, po sa më thua mua. Jo, unë jam zëdhënës i Laert Vasilit. Dhe të mos e kalon personale këtu, sepse ke ardhur vetëm për të nxirr një situatë dhe thua se është propagandë, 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 propagandë. Po nëse duket Shqipëria si Gjermania, unë dhe shumë shqiptarë të tjerë që e kanë votuar këtë qeveri dhe besojnë se kjo qeveri, ato punë që ka bërë, sigurisht si dhe qeveritë e tjera ka të meta, duhet përmirësohet, sigurisht më duhet përmirësohet. Kush e tha këtë që nuk duhet përmirësohet? Po ama të mos i heqim edhe punët që ka bërë, edhe të mos vlerësojmë punët që ka bërë, jo çdo gjë është propagandë moraltin. Sepse këtu po nxim gjithçka. Do dalësh nga ky emision dhe çfarë do të thoj? Ne s'kemë ardhur për falënderuar. Një sekond. Po falënderoj askëndun. Po çfarë? Po falënderoj askënd. Qeverin po ai akt, ato dy duar që u bashkuan mbi një flamur ta di shumë mirë se janë përlotur jashtëzakonisht njerëz që jetojnë jashtë këtyre kufive dhe ndërrojnë këtë bashkim etnik. Si do bëhet dramatik? Ora sa fatë që do përfaqëson Laert Vasilin, përfaqëson Laert Vasilin apo emigrantët? Kë përfaqëson që ta dim? Apo qeverin? Kë përfaqëson? Nëse do të dish kë përfaqësoj unë, kur vije në Athinë me portokallin, le të pyesi kush është Laert Vasili. Nuk kam marrë në Athinë me portokallin, unë asnjëherë. Me në Selanik ku ka vajtë. As në Selanik, kam shku vetëm për turizëm. Mirë, dakord. Nuk shkoj unë për atere të shihur portokallin. Atëre gabim që ke vajtë për turizëm, dhe s'ke pas faqe në Dakord. E para, e dyta që ta dish, dhe të ta kthej përgjigjen sepse është e rëndësishme që ti kesh disa gjëra të qarta se nuk i ke të qarta. O Altin, gjërat e qarta mua më kanë bërë prindrit dhe nuk pres të më bësh ti. Të mbaroj. Se kam 5 diploma, Po shumë mirë, janë 4 më tepër se sa ato që ke ti. Nuk dua unë të më bësh ti mua gjërat e qarta. Mi kanë bërë prindrit. Tonin e pedagogut hiqe me mua. Nuk më bën asnjë gjë të qartë mua. Të ta bëj të qartë sepse më the që ke marrë çmim në festivalin e teatrove. Sa po e the që është propagandë, akt propagande. Nuk më le të flas. Më the është akt propagande më buri dhe. Si mund të jetë akt propagande trupat? Trupat që vinë dhe interpretojnë Shqip nga Shkupi, nga Prizreni, nga Prishtina. Si mund jetë akt propaganda më buri dhe? Ta flas. Do më lësh të flas apo? Urdhro fol. Po pra, më në fund. Është akt propagande sepse mes komunitetit teatror të Shqipërisë dhe qeverisë shqiptare ka një konflikt. Ka një pakënaqësi të akumuluar për gjendjen e artistëve shqiptar, që zotrote e flet lart e poshtë kudo. Kemi probleme shumë dhaja me pagesat, kemi probleme shumë dhaja me buxhetet. Kemi probleme shumë të mëdhaja me paratë për produksionet.
Edhe në mes të këtij konflikti, po thua gjëra që kanë thënë në emisione të tjera. Po pra zot Rote, shikon pra që ka disa të vërteta. Tani, ndërkohë që nuk flitet për këto të vërteta, qeveria shqiptare organizon një festival teatrosh, pra në kulmin e kësaj krize. Kur gjërat duhen folur me komunitetin për t'i zgjidhur, qeveria nuk ulet të reflektojë për këto probleme, po bën një festival teatrosh. Dhe është njësoj, siç kanë bërë dikur në Romë, që për të kaluar problemet ekonomike dhe politike bënin vrasje gladiatorësh. Ne bëm festivalin e teatrit, sepse nuk ka artist që mu duhet të refuzoj për të shfaqur veprën e vet. Për të vënë, për të funksionalizuar turbinën dhe për ta ulur tensionin me komunitetin, u bë festivali i teatrit. Ndërkohë që kërkuam një refleksion për këtë festival, sepse kishte shumë probleme. Siç ka dhe shumë probleme komuniteti dhe ky refleksion nuk u bë. Pra në momentin kur u krye festivali i teatrove, nuk pati refleksion. Në këtë kuptim mund të them që është propagandë. Një. E dyta. Për mua e ke gabim, po ne se vazhdo. Mos e vazhdoni më se nuk është kjo tema. Do të thonë. Po pra, po ta sjellë këtë që ta vijë. Shkon gjua ku vem zombi, po propagandë, propagandë. Po e them për këtë arsye. Sepse nuk përballohen problemet, përkundrazi thuhet që probleme s'kan, jemi shumë mirë se ja kemi dhe një teatr të ri, u bë dhe festivali i teatrove, siç edhe zotria thotë që erdhën trupa nga kudo, ashtu është e vërtet. Po ato trupa nuk patën rastin as takohen, as bisedojnë, as debatojnë, as reflektojnë për gjërat. Po nuk është jemi Laerti, jemi Laerti. Prindërisë s'kan mbaruar. Emërtimet zotrote, zotëria dhe të tjera. Për çështjen e çmimit prit mbarojmë. Më lëm se mund ta përdor ironinë unë shumë bukur, po s'ka rëndsi. Nuk më bën përshtypje ironia jote, më lër të mbaroj të thash. Çështjen e çmimit, çmimi është një votim nga një juri i cili unë e respektoj dhe padyshim që e pranoj me për ulje. Por nuk do të thësh të thëni gjërat, cilat i kam thënë vetë natë kur kam marrë çmimin. Nëse zotrote ke qenë aty e ke dëgjuar, nëse s'ke qenë, hapi YouTube-in dhe shikoje. Jo, ti nuk jam, unë jam në çdo aktivitet artistik. Sepse unë nuk jam viktimë propagandës. Ti nuk je në çdo aktivitet artistik. Po nuk jam, ose kjo është zgjedhje. Po ajo që po them është shumë e rëndësishme. Të thuaj gjëra të tjera. Ashtu si shkuron kolegët për çmimet është zgjedhje. Ndërkohë që kolegët të urojnë ty, kjo është zgjedhje për ty po prap. Okej, jo, kalojmë.